Ja të nderuar miq, gjendemi në katin lartë të shtëpisë sime. Këtu siç pe shini kemi do mysafir, qiraxhi nga Jordani, edhe më kanë thirrë për iftar. Iftarin e kanë përgatit, ezani ka thirrë, por para iftarit shkon namazi. S'di valla, ju ndoshta dini ma mirë, por e vërteta është simbas sures Bekare 100. Të nderuar miq, gjendemi tek një familje Dilara nga Jordani. Pak ma parë ishte në namaz dhe gjendemi në shtëpinë e tyre, në realitet në katin e lartë të shtëpisë sime. Edhe janë një familje e bukur nga Jordani dhe shikoni siç e kanë zbukuruar në mënyrë shumë thjesht, po shumë të bukur. Pra, Ramadan Karim, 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 Ramadan Rahim, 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 Ramadan Karim, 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 Ramadan Rahim, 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 Ramadan Karim, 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 Ramadan Rahim, Rahim, Rahim. Neve na bëft mirë iftari këtu në Prishtinë, në Veternik.